është lokalizuar zjarin në zonën e ishporos, ndërsa rreth 300 hektar janë djegur në këto zonë, pas zjarit të fuqishëm i cili përpshio pyllin prej mesditës së të, të shtunës. Si përfaqje të më dha pylli, shkure, kulota janë djegur si paso e zjarit. Lokalizohet zjarri në zonën e Ishporos, ndërsa rreth 300 hektar janë djegur në këtë zonë pas zjarrit të fuqishëm që përfshiu pyllin prej mesditës së dështunës. Sipërfaqe të, të, si të mëdha pylli, shkurrë, kullota janë djegur si pasojë e zjarrit i përhapur në tre vatra të mëdha, ndërsa gjatë ditës së shtunë era e fortë që ka shoqëruar zonën ka bërë përhapjen e flakëve deri në afërsi të zonave të banuara. Të rrezikuara kanë qenë edhe zonat e Delisufit dhe Zvernecit, ndërsa veç zjarfikse, për shuarjen e zjarreve dhe lokalizimin e tij është kërkuar edhe ndihma nga ajri, ndërsa mbështetje të forcave të zjarrit fikse nga Vlora dhe Fieri, kanë përritur edhe një helikopter nga Tirana që ka ndihmuar në shuarjen e flagëve. Situata ka qenë problematike për shkak të erës së fortë deri në mbrëmje, ndërsa më pas është bërë i mundur lokalizimi i zjarrit në orët e mëngjesit të së dielës. Ndërkohë konfirmohet se zjarri vjen ende gjatorëve të së dielës, por tashmë situata është nën kontroll dhe zjarri po shkon drejt shuarjes. Në këtë zonë është hera e dytë që digjen hektar të shumë për shkak të flakve në zonë. Ndërsa nga policia konfirmohet se ka një surhetimet për shkacet që, që solën gjarje në fjalë. Nga uniformat blu, njën nga pistat ku poetohet është edhe ajo e zjarë së e qëllim shme.